shtyhet seanca për lart Haxhiun për më datën 10 orë ora 14:30. Ky ishte vendimi i gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pasi avokati kërkoi heqjen dorë nga dosja. Gjatë seancës pati debate mes avokatit Detar Hysi dhe relatorit të çështjes Erjon Çela, ku mbrojtja kërkoi që gjykata të pranojë kërkesën për heqjen dorë nga përfaqësimi i Haxhiut, duke argumentuar se ky i fundit nuk dëshiron që të mbrohet nga avokati Hysi. Mbrojtja shtoi se edhe familjarët e 32 vjeçarit nuk janë dakord që ai të përfaqësojë lart Haxhiun. Trupa gjykuese tha se Hysi do të qëndrojë në gjykatë derisa avokati kryesisht Elvis Gorishti të jetë njohur me aktet e çështjes, objekt gjykimi sipas kodit të procedurës penale. Gjykata vendosi që procesi gjyqësor të vijojë në mungesë të lart Haxhiut, pasi ky i fundit ka refuzuar marrjen DNI në burgun grek, ku ndodhet i ndaluar në pritje të ekstradimit të tij drejt vendit tonë. Gjithashtu, trupa gjyqësore tha se Hysi duhet të sjellë prokuror të posaçëm për heqjen dorë nga çështja dhe se prokuroria e çështjes Doloreza Mosabelliu duhet të paraqesë me shkrim për mbledhjen e provave shkresore për t'u avë në dispozicion avokatove. Lart Haxhiu po gjykohet në mungesë për masakrën e Lushnjës, ngjarje e ndodhur në shtator të vitit 2017.